Do të jetë nën pushtetin e La Niña. Paralajmërojnë meteorologët ja çfarë na pret deri në tremujorin e parë të vitit 2021. Fenomeni La Niña po ndodh në oqeanin paqësor duke bërë që rryma të ftohta ujrash të shtrihen gjerësisht gjeografikisht. Sipas Organizatës Botërore Meteorologjike, fenomeni i kësaj here duket se po fut në vërbullën e tij edhe më shumë territor. La Niña pritet të zgjasë deri në tremujorin e parë të vitit 2021, i cili do të shoqërohet me rryma të ftohta në ujrat e paqësorit. Kjo do të bëjë që në brigjet e paqësorit dhe më tej temperatura do të jenë të ulta. Kjo nuk do të ndryshojë faktin që 2020 ka qenë ndër vitet më të nxehta. La Niña cilësohet si një nga tre fazat e shfaqjes së motit të njohur si El Niño. Tre fazat janë: El Niño që sjell rryma të ngrohta ujore, La Niña që sjell rryma të ftohta dhe një fazë neutrale.